vetëm live-in TikTok paguhet. Të ka bo TikTok-u që du të me i pos një person, 1000 followersa për mu food live TikTok. Po nuk është një na dhe mirë, pëse ma ka bu komentin, po nuk i marrë shumë për bazë. Mirë, po pozitivet? Pozitivet, normal, ato i marrë për bazë mirë, është dhe me thënë diçka që e shoh dhe vetë që është mirë, pëse jo, është diçka e mirë për mua, jo, se njerës ka që edhe të mbështesin, nuk është që nuk të mbështesin krejt. Eriona, që shfiton në TikTok? Cilat janë ato proceset, fazat që mundesh me pas përfitime financiare? Në TikTok, unë për veti po foli, vetëm live-in TikTok paguhet. Dhe me thonë, asë gjo tjetër s'paguhet atë. Përveç live-it, kur gjo s'paguhet. Dhe me thonë, është loja 5 minuta që buhet, unë edhe kundërshtore, loja është 5 minuta. Dhe me thonë, brenda 5 minutave, njerës që janë njerës tjerë, blenë në gifte, dhurata, paguhen ato i blenë me pare, edhe dhe me thonë që ato i qojnë të ti. Edhe tash loja është 5 minuta, do me thonë brenda qësaj lojës 5 minuta, edhe ti edhe unë edhe nëse hupi, unë e prap ka me fitu. Nuk është hupa edhe hupa, aden, zhupi atë, do me thonë prap fitaj. Do me thonë 5 minuta, është loja që të vjen i nati për me hupë kundërshtore, vetëm i nati shkan kjo. Vetëm 5 minuta është gjatë kjo loj? Po, 5 minuta, po ti e vazhdojnë. Nëse trihet me dikajnë. A, nëse ka diskutim atë, e? Për shumë, keni qa me folë, nuk është vetëm puna lojës, puna gifteve, e ki shoqe, ose e ki shak, ki qef me folë ma shumë, rrinë ma shumë. Kam njerës që rri, dhe me thonë, non stop me ta, e lojnë a gjdo natë që me him bashk, edhe, pse jo? Mirë, edhe ka shumë njerës ati që bashkohen edhe dërgojnë. Për shumëll e kanë shumica, janë shokë shoqe, s'kanë qef mu ndohë, se diçka hinë në gjdo natë ata bashkë, nuk kanë qef që mu konë me dikon tjetër, vetëm vetë dojnë edhe qaqë. Dhe me thonë, une nuk e kom nëjë person që une non stop hime dikonë. Dhe me thonë, sot kom hime një shoqe, nesër hime një shokë, është që i ndraj. Me gjitha të duhet një numër i caktuar i ndjekësve për ta pasur, themi, aksesin për me pas vajin disponim. Brenda TikTok-u të ka bo TikTok-u që duhet me i pas një person, 1000 followersa për mu food live TikTok. Nëse nuk i kiti 1000 followersa, nuk mund është me hi live. Mirë që qenë ka arret, shme letësisht. Po, aden, ma mirë është për njerës kjo se shumica nuk javlen me hi se nuk jam bot për me hi krejt. Dhe me thonë, si në televizor nuk mujnë krejt me dojlë, është ajo vetë, nuk mujnë krejt njerës me bo diçka që, thonë, nashta e provojnë, po së mujnë me bo diçka si dikush, është e fështirë, edhe o njerës oja bëj, qysh po fitan ma bojnë këtë pytje shumë, po i thamë, provoj e henë këqëra që kanë, unë nuk mujnë me dhonë aty shkanë, shkanë, aden së mujnë me thonë, po jo, e shë vetën, provoj e njëherë, nuk gjdo sen mundet mu provu. Që ka ndodhë nëse për shembul hynë live, themi, je aty, por nuk e logarit, themi, për atë pjesën e përfitimeve, ku të transferohen ato? Ato transferohen në, që shme thonë, në... Në një logarit që e hapë? Në kontën e TikTok-ët. Po. Është një kontën e TikTok-ët që e ki të settings-e, dhe me thonë, hynë aty edhe shtyp kontën, edhe krejt ato vetë transferohen, dhe me thonë anej. Kënuri lartë i ndjekësve, besoj që ju ndjekin edhe gjatë pjesës kur hyni pro live në transmitim dhe në pjesën e bisedës aty, të ka ndodhë, që ka ndodhë kure humbë lojen? Pra, e cike që ka prapse pra përfitime? Ki përfitime dhe nëse humba mba të vjen i nati, pëse me hupa den, ja bëjnë, pëse hupa bra, dhe në vjen i farinati, kështu të ki në veti, nuk munës,